Romanca e re partisit Mozik dhe partnerës e tij më të re është komentuar shumë në shtypin roz, dhe pse prej dyshes nuk kishin ndonjë deklaratë deri para pak ditësh ku Mozik hapi zemrën, dhe Rafael Selutina është gjëja më e bukur që i ka ndodhur në jetë. Dje Mozik ka postuar një fotografi tashmë që zyrtë realizon lidhjen ku nuk ka munguar dhe komenti i Lotinës: "Të dua dashuria ime", shkroi Lotina në foton e postuar. Dyshe janë një nga çiftet më të komentuar të momentit, dhe lidhja tyre bëri bujë mediatike. Moderatora nuk punguron t'ia shprehet dashurinë reperit në rrjetet sociale, mirëpo Mozik është më rezervuar në këtë pjesë. Nga ana tjetër, Mozik ka ndarë disa mesazhe, ku tregoi se kishte shkruar Lotinës në vitin 2019. Ai edhe në një emision tha që i ka shkruar shumë vite më parë, duke treguar se i pëlqente shumë. "Një ditë e mirë kur ta kesh. Viti 2019", shkroi ai.